yeni çok nisat ne için yıl tam anam zoyada sa demin akti meni video duyuyor sa dem ki yine kaç yine egen andu bakırıyorum peşkak sen kışı mı molu me lu ve kur dış asa te kraft dış kışı zem sa dönem bot teyse me cdi şevlis ka maus ss muzga buvşa da mohon demaş ne kaya drake raç asa dönem moş pe ruh drejta kışı zi yine kaya yine pe masa oş pomi atıyor du teyper sekse teyper efod nukui dupa sa levan aşkı nomerik nuk e ci New York ose nuk e di se go dem. Kështu që dem e kena i në kërështë e në kërë në kena speciale e keni po dem edhe në për live streama. Po vishdu mi thoka pa gaz, që është live, so të ejtë. Okej, kështu në dem? Okej, nuk po të ejtë, me tëm. Okej, full gaz. Po është një ka të i për i shpejt, kështu që... Okej. Është tepër i shpejt, kështu që është më shumë ja gjithë një vend dhe kënë drejt. Të ja njëse mu që me dy rëta. Okej, okay, testi ka me ka djemi i stikerit. Po puna të nuk e dikë më mujtë me gjithë. Mo me gjithë një rrugë drejt. Se bashkë mirë për rrugë nuk i di. Një me ka e shenë kërë aty e që në dy rëtë. Vopa, dole për rrugës, okej. Okay. Hajde pak gazë. Mo kontrol shumë nuk kam këta mu që full gaz. Okej. Okay. Këni ndi që e vëgër. A o thuj. Ja. Okej, ta që isëm pak fast pesën. Ta shë që shdo këtë mërëna këtë bish, okej. Okay. Ini ka e shini mërëna. Mërëna së pas kam po dhe shka... Vish ta kjo që të drejt? E që të drejt, okej. Okay. Vish këna dhe i në fund. Tani e pocitëm pak me nitrë. Për shkak se ta dina apo mujna mi janë zo soja më një stik jetë. Okej, 300 nina që ta është djemë. Nëse kam kontrol të pëllot 315 djemë kështë 315 nuk 300 nuk Yine kaya seni de. Okay. Do ne anzo da mi aksi ne rub. Spetia una mi anzo se ni tra mu ka mush. Po. Hai ta puzi do bistoi. Okay. Katë të qenë djam. Katë të qenë e pasë më lejda. Katë të qenë e pasë më të në uvej. Të koka të e për kërë i fut. Të kishë pas të kënë jump pas të për me kësë nal. Të e për pa kontrol me këtë kësë këtë i kush. Këtë e këna prish për po e këna bo lamp. Edhe shtë koka rruga drejt janë se jam të e këshë në hot. Nëse më e më i kontrol në lote. Fuck. Të ka ko ta shtyna pak. Të ka ka, të ka ka rruga e drejt. Ta pavrina dhe më thomu këthy edhe nje. Ok, pa qëtë me dy rrët. Ta e kam mënim me mojt në kontrol këtë gjerë. Ok, hajde dhe nje. Ok. Hajde nje pa nitra dhe ta pocitëm pa gaz posht. Të ka ka dhe më thomu pas ka kire që shpeshe ahojmë. Hajde. Ok. Jam 443 këtëm 443 në uvej. Pas ka dhe më thosht veni për shenje. Dhe ku ka veni full njëz edhe kire. Te i për i shpejtja ma. Edhe plus nuk e kam full tuning. Okej, okay. 470 jam. Okej, okay, jam tash ja banë pak skip video që shini ka shini 470 nuk këto me këtë Chevrolet Camaro. Kështë që pe pavojna edhe një aso pa mujna mi amëri. Por shola nuk ka kere. Vesh ta pëciti që shtë si ma kënejnaj. Se ish rruga shumë e keqe. 490 nuk e djem, 490 nuk e rek.
Oh, oké, ik wist niet dat ik dat hier riep. Ah, iets van wat je het keer in zijn moet. Oké. Kattetje en al het nood, ja. Tape en die biecht. Control van nog aan, ja, speciaal. Oké, okay. Ik heb al eigenlijk een bollam. Lam. Ik spiet zijn er goed uit. Ver. Oké, we staan pakken weer naar de andere kant zitten. Zit ook aan die kassie. Mishita, nu kan die zat ik ook aan. Zit ook aan die. Michel. Ook die hebben we nog bedoeld, maar vanaf nu kan je weten als je precies de komende pilletje kan weten. Maar net zo'n pilletje kan weten, dan moet je spannen, share, subscribe, commenten. Wanneer tak doe, sta je. Tag du sagt, du musst sagen, nimm mich bau. Wenn du Pocket-Video gesehen hast, dann bannisch hier, so sagen wir in der Schiene, bitte dir. Peace out!